Po ju çunat e rinj duhet ta merrni more. Të betohem për të që votat e mia të familjes time janë për juve. Unë shpresoj që të rritesh në aspektin e, e popularitetit. Jemi në rrugë mbarë, unë duket se po Edhe rritemi. me i thonë drejtën nuk e di, a ka ardhur koha apo dasht Allahu, dasht Zoti, ka ardhur koha që të zhduken këto. Të shumë drejt. Jo, dhe nuk ndryshoj fare. Si ka ndryshuar njerëzit? Është vonë me u korit, themi. Je si Albin Kurti. Kam parë televizor dhe më ke pëlqyer shumë. Kur flet, flet shumë pastër, shumë drejt. Unë po vërej me kënaqësi që sa më shumë kalojnë ditët, aq më shumë njerëz po na afrohen, po na përkrahin dhe ne nuk kemi asnjë premtim të pandershëm për t'ju bërë. Ne thjesht u themi duam të luftojmë për pensionet, për minimumin jetik, për pagat Okej. dhe e shoh që po na dëgjojnë dhe po na mbështesin. Po Dhe kjo shumë më e jep drejtë shpresë. kjo, kjo është Kjo shumë më e jep drejtë. shpresë. Po ju çunat e rinj duhet ta merrni more. Ju duhet i Po jo vetëm të rinj në moshë, po edhe në frymë, edhe në moral. Dëgjoj, dëgjoj, ju duhet i të shkuni në rrënjët, më unë jam Bashkë me jam ju. e pakënaqur. Pa shoh që po prisnin radhë për abonem, besoj. Unë kam një flet Arlind Qori, flet thirrje për protestë, ditën e enjte te parlamenti. Arlini tu shko të shtëpia jote. Unë kam lind në Tiranë dhe me origjinë jam nga Tepelena. Më shpiti me rri, po do dal dhe në rrugë, do flas me njerëzit.